Që jetove për lëvdatat e lavditë e njerëzve. E ma në fund, ça ndodhi? Të frynë, të çunë nalt, të dhanë dekorata, ta xjerrën namin e mirë e zanin e mirë gjithkund. Por, ça të vlejti? Ke si një flakë kashtet. Ik lavdia njerëzore. Maron shpejt. Shuhet. Nuk met asgja prej saj. Tek e fundit nuk jetohet për te. Me jetu për lavdinë e Zotit don me thanë konkretisht me jetu për të vërtetën, me jetu për diçka që është shumë ma e thellë se çdo gjë tjetër. Me jetu jo thjesht për një emën të mirë e për një za të mirë, por me jetu për lumtuninë tane. Lumtuni që kuptohet vetëm në Krishtin, lumtuni që gjehet në Krishtin. Askush në këtë botë nuk ta jep atë lumtuni, vetëm Krishti ta jep atë. Besoji atij, shpreso n'te, e ke me pa që ke me kenë i amshushëm.